Përdorimet e veçanta të nisështes. Pluhuri më praktik në shtëpin ton. Nisështeja është një produkt që nuk mungon asnjëherë në raftet e kuzhinës ton. Përdorimi kryesor i saj është kryesisht për gatim, por nisështeja e misrit futet në një gamë të gjerë produktesh që gjen vend dhe për te kuzhinës. Nisështeja konsiderohet si pluhuri më praktik për anvisat. Ajo është përdorur nga qytetërime të ndryshme, jo vetëm për përgatitjen e produkteve kozmetike, por edhe për ngjitjen e gjërave të thyera. Nisështen mund ta përdorim për trashjen e salcrave, suprave, lëngjeve të ndryshme të mishit. Kur jeni duke gatuar një të tillë, thjesht toni pak nisështet të tretur në ujë dhe ushqimi do të ketë trashësinë e duhur. Për një omletë të shkrifët. Nisështeja misrit bën omletën shumë të shkrifët. Mjafton të përzieni çerekun në një lugë çaj me nisështe, me vezën dhe ta gatuani. Nisështeja kundër irritimeve të lëkurës. Nisështeja e misrit qetëson lëkurën sidomos kur ju jeni të djegur nga dielli. Përzieni 3 lugë gjelle me nisështe në një gotë ujë të ftohtë dhe pastën e krijuar aplikojeni më pas në lëkurën tuaj të djegur. Pasi të jetë tharë, shplajeni me ujë të ngrohtë. Nisështeja si deodorant. Kjo pudër është shumë e mirë në përthithjen e lagështisë. Përzieni me sot buke dhe pak vajar kokosi dhe kështu keni krijuar një deodorant natyral kundër djersës. Përheqjen e njollave të vajit. Hidhni nisështë e misri mbi njollën e vajit. Në një orë ajo do të përthithë yndyrën dhe do të lehtësoj pastrimin përfundimtar të njollës. Për zbërthimin e nyjeve. Nëse po përpiqni të zgjidhni një nyje të lidhur fort, atëherë përdorni nisështen. Ajo do të lehtësoj çlirimin e fibrave dhe zbërthimin e tyre. Për ngjyrosjen e thonjve. Nëse ju pëlqejnë ngjyrat mat për shkëlqim të manikyrit, atëherë përzieni nisështen me manikyrin në një enë të vogël dhe më pas aplikojeni më njëherë në thonjë. Për pastrimin e lodrave prej pellushi. Vendosni lodrat në një qese letre. Hidhni në të nisështe. Mbylleni qesen dhe shkundeni 2-3 herë. Mbajeni mbyllur për gjithë natën dhe të nesërmen shkundeni në balkon me gjithë papastërtitë. Nisështeja si shampo e thatë. Nisështeja e thatë është shumë e mirë kur nuk keni kohë për një larje të zakonshme. Bashkoni nisështen me vaj rozmarine dhe përdorni një furçë për ta vendosur në pjesën e rrënjëve. Ose mund ta përdorni dhe më vete dhe më pas krijni flokët mirë. Nisështeja kundër pickimit të insekteve. Përzieni 3 lugë gjelle me nisështe dhe ujë të ftohtë dhe pastën e formuar vendoseni në zonën e prekur nga insektet. Kruarja do të largohet më njëherë. Nisështeja për të gjallëruar librat e vjetër. Me kalimin e viteve, librat mbajnë erë myku, e cila mund të largohet me pak nisështe. Nisështeja për pastrimin e argjendurinave. Përzieni pak nisështe në një gotë ujë dhe me masën e krijuar mund të fërkoni enët, lugët dhe pirunjt. Pastarjes, përdorni një nap të pastër për të hequr mbetjet. Nisështeja për larjen e xhamave. Kombinoni pak uthull ujë dhe nisështe dhe me këtë mas lani xhamat e shtëpisë. Më pas do t'i fshini ato me një copë të pastër pambuku. Ato do të shkëlqejnë.